tashmë që nuk ka asnjë shqiptar që nuk e ka kuptuar se pse Edi Rama nuk zbaton ligjin e dekriminalizimit. Un kam një thirrje. Kam një thirrje për çdo qytetar shqiptar, për çdo faktor shoqëror, për shoqërinë civile, për mediat që përball aleancës së krimit, përball aleancës së drogës që do të kapë dhe të prish zgjedhjet e ardhshme, të ndërtojmë një koalicion të madh vlerash që t'i kundërvijemi me të gjithë fuqinë e zërit ton, të guximit ton dhe të përgjegjësive tona secili sipas përgjegjësive, sigurisht me Partinë Demokratike dhe opozitën duke marrë përgjegjësinë kryesore. Nuk do t'i rezistojnë dot të zezës së Shqipërisë Republikë Droge, të gjithë pra të bashkohemi përpara se kjo e keqe ta përpijë Shqipërinë. Dhe kjo nis me një betejë të fuqishme nesër në parlament, por do të vazhdojmë me një konsultim, me një dialog të hapur me gjithë të faktorë shoqërorë. Ku ne jo vetëm do të paraqesim rrugët e daljes, por do të kërkojmë mendimin e çdo shqiptari të ndershëm, që i dhimbset vendi i tij, që nuk pranon më terrorin e drogës, vrasjet prej drogës, helmimin e fëmijëve prej drogës, nuk pranon më kriminalët si kryetar bashkish, deputet, drejtor të administratës dhe përmes një aksioni të fuqishëm politik dhe qytetar të japim fund regjimit të drogës dhe krimit në Shqipëri.